Është ekzekutuar me tre pluma në kokë 32 vjeçare Angelin Shkambi. Ngjarja ka ndodhur orës 11 pranë varrezave të qytetit të Shkodrës në Stom Golem. Sipas dyshimeve të para nga grupi hetimor, mësohet se viktima është qelluar nga një distancë afër, pasi dy gzhoja pistolete janë gjetur pranë trupit të viktimës, ndërsa një e tretë pranë derës së pasagjerit, çka shton dyshimet se viktima dhe autori ndodheshin në të njëjtin mjet tip Benz. Nga kthyerja e vendit të ngjarjes dhe nga dëshmitë e personave të cilët kanë njoftuar sallën operative, por edhe për shkak se duke qenë varrez ka vazhdimisht lëvizje të njerëzve, mësohet se tre krisma janë dëgjuar nga brenda mjetit dhe se një person është parë duke u larguar me vrap, por pa mundur të identifikohet për shkak se personi është futur më njëherë në një rrugicë aty pranë. Nga sa mësohet, viktima i cili banonte në fshatin Grudere, rreth 1 kilometër larg vendit të ngjarjes, është larguar nga shtëpia pak minuta më parë vetëm në automjet, çka shton edhe më shumë misterin e personit të dytë, që dyshohet të ketë në mjetin e tij, që dyshohet të jetë edhe autori. Angelin Shkëmbi ka qenë i arrestuar nga policia në akuzën e kultivimit të lëndëve narkotike, për çka edhe ka qëndruar disa kohë në burg për të liruar më pas me kusht detyrim paraqitje. Nga ana policisë ka nisur hetimin dhe njëra nga pistat kryesore është konflikti për shkak të trafikut të lëndëve narkotike.